Veri ishte dhe ajri mbushte çdo cep me aromë ulliri të pjekur dhe bardhë të djegur nga dielli. Arta ishte ullur në balkon, me një gotë verë të bardhë në dorë, duke parë perëndimin e diellit që ngjasonte me një pikturë të derdhur mbi kodra. Ishte një nga ato netët kur heshtja nuk të rëndon, por të përkëvel. Brenda shtëpisë, Iliri flinte tashmë, i lodhur nga puna e përditshme. Jeta e tyre ishte bërë një ritëm i thatë, si një këngë pa notë. Ajo e donte, por ndjente se dashuria e tyre po treteshin ngadalë, si kripa në ujë, duke lënë vetëm shijen e zakonit. Atë natë, Bekimi erdhi, vëllai i burrit, me të njëjtat sy të errët si Iliri, por me një shkëlqim tjetër. Një shkëlqim që dukej se kërkonte diçka më shumë se një natë të mirë. Ai ishte kthyer nga udhëtimi i tij dhe qëndroi te pragu, duke e parë nga balkoni. E di që verën e ke gjithmonë në shpirt, nuse, i tha ai me zë të ulët që të mos zgjonte vëllain. Por pse po e lë të ftohet? Arta u kthjelua. Fjalët e tij ishin si një valë që e preku pa e lagur. Verën e pi për ta ngrohur, u përgjigj ajo, duke buzëqeshur lehtë. Bekimi hyri në balkon dhe u ul pranë saj. Nuk e preku, por afërsia e tij ishte më e fortë se çdo prekje. Ajo ndjeu nxehtësinë e trupit të tij, erën e detit që kishte sjell nga rruga dhe një pëshpëritje të ëmbël që i mbushi veshin. Verën mund ta ndash me mua, nëse do. Ajo nuk u përgjigj, por brenda saj diçka u zgjua. Një ndjenjë që kishte varrosur thellë, si një farë në tokë të thatë që tani po kërkonte dritë. Ditët kaluan si gjethe që bien ngadalë nga një pemë. Bekimi nuk po largohej, kishte arsye, punë, ndihmë që i duhej vëllait. Por Arta e dinte se ai po qëndronte për të, për ato qaste të vjedhura në balkon, për ato gota vere që zgjasin më shumë se ç'duhet. Një natë, Iliri doli për një mbledhje të vonë. Arta qëndroi vetëm me Bekimin. Ata ishin ulur në divan, me një qiri mes tyre që digjej si zemra e një nate të fshehtë. Bekimi po i tregonte për një liçen në veri, ku uji është aq i pastër sa pasqyron yjet. Atje, tha ai, nuk ka zhurmë, nuk ka detyrime, nuk ka kufi, vetëm ti dhe dëshira. Arta e ndjeu dorën e tij mbi të sajen, e ngroth, e butë, si një premtim. Ajo nuk e tërhoxhi, për herë të parë nuk donte ta tërhiqte. Sytë e saj u takuan me të tit dhe ajo pa atë që nuk guxonte ta pranonte, një pasqyrë të dëshirës së saj. Bekim, i pëshpëriti ajo, ky është një rrugë pa kthim. Ai u afrua më pranë, aq sa mund të ndjente frymën e saj mbi lëkurën e tij. Nuk dua të kthehem, i tha. Dua të humbas, por me ty. Ajo e lejoi veten të humbiste. Puthja e tyre e parë ishte si një lule që hapet në agjim, e ngadalt, e pasigurt, por e pashmangshme. Në atë qast, Arta e kuptoi se Bekimi nuk po e hante si grabiqar, po e hante si një njeri i etur që pi ujë pas një shkrettire të gjatë. Dhe ajo, pa e ditur, ishte po aq e etur sa ai. U bë një rit. Kur Iliri flinte ose ishte jashtë, ata takoheshin. Jo gjithmonë në atë mënyrë, por gjithmonë me atë ndjesi. Një dorë që zgjas pak më shumë gjatë kalimit të një pjate. Një shikim që kalonte përmes domës si një reze dielli. Një pëshpëritje në vesh, sonte hëna është e plot, do të mendoj për ty. Arta filloi të ndjente se po jetonte dy jetë, një të ditës me Ilirin, të qetë dhe të ftohtë, dhe një të natës me Bekimin, të nxehtë dhe të egër, por edhe të butë. Ai e trajtonte si një vepër arti, si diçka të çmuar që mund ta humbiste në çdo moment. Një mbrëmje, ndërsa ishin sërish në balkon, Bekimi e mbajti nga dora dhe i tha: "E di që kjo nuk mund të zjas. Iliri është vëllaim dhe ti e gruaja e tij, por unë nuk dua të humbas." Ajo e shikoi, me lot në sy. "Atëherë çfarë do?" Ai e çoi dorën te zemra e tij. "Të më hash mua," i tha, "sepse ti më ke ngrënë mua që nga dita e parë.
Nuk ka mbetur asgjë nga unë që nuk është e jotja. Arta qau, jo nga pikëllimi, por nga pesha e asaj të vërtete. Ajo e donte bekimin, por donte të mbante edhe jetën që kishte ndërtuar. Dhe në atë qaste, ajo ndjeu se po shkërmoqej nga brënda, si një statuj që bie në copa, por çdo copë ishte mbushur me dritë. Dhe pastaj erdhi nata kur Iliri u kthye më herët. I soli një lule, një gest tiral që e la Artën pa fjalë. Ajo e pa lulen dhe e kuptoi se Iliri po përpiqej të rimerte atë që kishte humbur. Por ishte vonë, sepse zemra e saj tashmë ishte ndarë, si një gotë që ka rënë dhe është ngjitur sërish, por me të çara që e bëjnë më të bukur. Atë natë Bekimi e gjeti në kuzhinë. Ajo ishte duke larë enët, por duart i drideshin. Ai u afrua nga mbrapa dhe e përqafoi. Jo si dashnor, por si një njeri që po i thot lamtumir një ëndrë. E di, i thaj, Iliri u kthie, dhe unë nuk mund të qëndroj më. Jo sepse kam frikë, por sepse nuk dua të shkatërroj. Arta u kthie, e përqafoi fort. Ti më ke shkatëruar tashmë, i përshpëriti, por në mënyrën më të bukur. Më ke mësuar se mund të digjem pa u djegur. Bekimi e ngriti fytyrën dhe e puthi për herë të fundit. Një puthje që zgjati sa një jetë, që përmbante gjithë netet e fshetha, gjithë përshpëritjet, gjithë dëshirën që nuk guconin ta thoshin me zë. Më lejo të them diçka, tha Bekimi duke u larguar nga përqafimi. Iliri nuk do të jetë kur ai që je ti, por unë nuk mund të marr. Kështu që do të lë këtu, me të, por do të mbaj në mua, si kafshimin e parë të një molle që nuk e harohet kur. Bekimi u largua të nesërmen. I tha Ilirit se duhet të kthehej në qytet, se kishte punë. Iliri e përqafoi pa fjalë, siç bënin gjithmonë, por Arta pa në sytë e tij një hije, një dyshim, apo ndoshta një njohje të heshtur. Pas largjimit të Bekimit, Arta qëndroi në balkon duke parë të njëjtin perëndim që kishin parë bashk. Por tani qielli ishte më i thellë dhe yjet më të ndritshëm. Ajo e dinte se Bekimi do të kthehej në ëndrat e saj, në çdo gotë verë që do të pinte vetëm, në çdo natë vere kur era do t'i sidhte atë aromë deti. Iliri doli pasaj. Je mirë? E pyeti. Ajo u kthie dhe e shikoi. Nuk ishte faj në sytë e saj, as pendim. Vetëm një butësi të re, një dashuri që nuk ishte më e njëjta, por ishte ende e vërtet. Po, i tha ajo, jam më mirë se kur. Dhe kur Iliri e përqafoi, Arta ndjeu se kunati e kishte ngrënë vërtet, por jo për ta shkatëruar. E kishte ngrënë si dikur poetët hanin muzën, për ta mbajtur gjallë, për ta kthyer në varg, për ta bërë të përjetshme në kujtesën e një nate vere. Sepse dashuria e vërtet, edhe kur është ndaluar, nuk të ha për të glabëruar, të ha për të mbajtur brënda, si një frymë që nuk del kur. Dhe Arta atë natë kuptoi se ajo nuk ishte më pre e askujt. Ajo ishte thjesht një grua që kishte dashur dy burra, në mënyra të ndryshme, dhe që tani më në fund ishte e lirë të zgjidhte veten.